جمعية القرآن، جمعية القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. نامرت الله مشروسيت الله në lartësuar e falemderojmë, salavat e selamet për shëndetjet më të mira Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ja çojmë familjes, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve musliman që e ndjekin rrugën e tij deri ditën e kiametit. Vëllezër të nderuar musliman, kena fol në këtë serial që e kena martu morali për sjelljen e mirë, vlerat e sjelljes mirë, për burimet e sjelljes mirë dhe për shumë gjona. Tash kena mri aty për shembullin e gjallë të sjelljes mirë. Çdo një send e ka atë kokën e vet, atë shembullin e vet ku njerëzit duhet me marë shembull, e ne Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, të dërguarin e Allahut, e kena shembull për çdo send. E në mesin e tyre e kena shembull edhe për moral të mirë, për sjellje të mirë. Ai një prej detyrave që e ka pasur si pejgamberi i Allahut, përveç tjerash që i ka thirrë njerëzit në fe, edhe i ka thirë njerëzit që t'i besojnë vetëm Allahut dhe t'i largojë për të këqijave, një prej detyrave e ka pasur që t'i udhëzon njerëzit në moralin më të mirë, në pjesën më të mirë dhe më të lartë të moralit. Ai ka thonë, buith të li utemmime me kari me l'akhlak, jam dërgu që t'i plëtsoj sjelljet e mira. Një prej detyrave, do më thonë, të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë që t'i plëtson sjellet e mira. Megjithëse sjellet e mira çdoherë ka pas në njerëzim, edhe para Muhamedit sallallahu alejhi dhe sellem, edhe pse njerëzit ndoshta në fe kanë deviju, po ka pas, për shembull, e kanë quajt bujarin sjellet e mirë, trimnin, e kanë quajt respektin ndaj më të madhit e kështu me radh. Pejgamberi kur ka ardhur që krejt këto të mira ti plotson edhe më shumë. Edhe feja islame i ka plotësuar mirësitë dhe i ka plotësuar sjellet e mira. E ne pejgamberin alayhis salam e kena shembull në këtë aspekt. Në aspektin e sjelljeve të mira, çdo herë kur e përmendim, i pari që na shkon në mend është Muhamedi sallallahu alayhi salam, pejgamberi i Allahut. Ai ka qenë më i miri që është sjell me gratë e veta, më i miri që është sjell me fëmijët e vet, me nipnit, me mbesat e veta, me familjarët e vet, me djemtë e miqës e me të tjerë, me rrethin, me shërbetorët e tij, me rrobat e me njerëzit e tjerë, me jo muslimant, me armiqtë e tij që e kanë luftuar, që shpeshherë u ka fal, e ka lëshuar dënjonin vetëm për hir të Allahut, as i ka lip para, as i ka lip diçka, veç ka thonë hec se je i lir, as nuk të mbyti edhe pse të kam zonë rob luftë edhe kështu, e ka lëshuar. Amaj çat njëri që e ka lëshuar, kjo ka bërë shumë ndikim te ai, se ka thonë ky nuk u pat më kuni far borxhi më lëshu. Edhe ka pas raste ai pastaj u kthy dhe ka besuar në Muhamedit sallallahu alejhi dhe sellem. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka qenë shembulli më i mirë në çdo send. Ai, nëse dikush e ka thirr në ndonjë darkë ose në ndonjë mysafirllëk ose në ndonjë darsëm, jo përgjigj kushdo koftë, me paskon ai njëri rob, me paskon ai njëri thjesht, me paskon zotëni, me paskon fukara, me paskon kushdo koftë që e ka thirr Muhamedit sallallahu alejhi dhe sellem, ndash i pasun, ndash i varfun, ai është përgjigj thirrjes. Nuk ka thonë unë valla po shkoj tek i zotënia, tek i fukaraja po shkoj. Jo, kjo s'kon te pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Pejgamberi alejhi dhe sellem te çdo kush ka shku. Edhe kur e ka përshëndet dikant, pejgamberi nuk ja ka lëshu dorën pa ja lëshu ai dorën. Edhe nuk e ka kthy fytyrën pa e kthy ai fytyrën. Nëse ka pas dëni pun, pa thon ai izën se shkova ose m'falni se shkova, pejgamberi nuk ja ka kthy fytyrën. Domthon çaj shumë deri në çatë nivel kamri sjellja e tij, edhe pse ai ka pas punë plot, gajle plot, telashe plot, asnjëherë, për shembull, dorën s'ja ka shlu i pari njerit. Mos folim për më shumë. Fytyrën s'e ka kthy i pari për me hec, me vazhdu udhën, e mos folmi për më shumë. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka bërë shumë gjona që do t'i cekim. E si mos më i bë, kur që ai Allahu e ka urdhënuar me bë të mira. Edhe pejgamberi ka qenë njeriu më modest. Ka qenë njeriu më i përulur ndaj Allahut, edhe ka qenë njeriu më që është sill mirë. Edhe sa i përket modestisë Muhamedit sallallahu alejhi dhe sellem, ai ka qenë më i modesti dhe nuk ka pas as pak kibër, as pak mendjematësi. Thot Allahu në Kur'an,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يرجون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Thot Allahu në kapitullin e tregimeve, El Qasas, ajeti numër 83, thot kështu. Thot ahireti, ajo botë, bota e përhershme, na thot e kina bo atë botë për ato të cilët nuk shpresojnë të ngritën në këtë dunjo, në këtë tokë, edhe nuk bojnë fesat, nuk bojnë shkatrime në këtë tokë, edhe fundi, e fundmja ju takon ato të cilët janë të devotshëm. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë modest, ai nuk ka bo fesat në tokë, ai nuk ka qenë krijelart në tokë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë më i devotshmi, edhe ati padyshim Allahu ja ka pregadit atë vendin më të nalt në xhennet, që në atë vend s'ka me hi kërkush përveç se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, edhe ka me qenë i pari që dyrët e xhennetit kanë më u çel, edhe me shefatin e ati ka me nis ditë të kiametit, me shefatin e ati kanë me hi njerëzit, plët njerëzin në xhennet, me ndërmjetësimin e ati kanë me hi plët njerëzin në xhennet, e ai është i pari i modestëve. Siç e përmendëm pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk e ka lartësu veten, edhe e ka urry që njerëzit ta ngritin më shumë se sa është. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë kështu: "La tatruni kama atratin Nasara ibn Maryam, inma ana abdun faqulu Abdullahi wa Rasulu." Ka thonë mos më ngritni shumë nalt në gradë që s'um takon, ashtu siç e patën ngrit në gradë shumë të nalt që nuk i takon të krishterët birin e Maryemes, Isën alayhis salam. Sa ato e kanë ngrit shumë nalt, do të thonë i kanë thonë në Zot biri i Zotit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Por për mua thojni kështu, ai është robi i Allahut edhe i dërguari i Allahut." Edhe na në shahadet, në dëshmi, thojna la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar me merit pos Allahut, wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Allahut. Edhe na pejgamberin alayhis salam e madhnojmë, e dojmë, e çmojmë më shumë se çdo kush dhe çdo send, përveç më shumë se Allahut ju. Ai është rob, maspori i Allahut, edhe është i dërguar i Allahut që ka ardhur me përcjell mesazhin e Allahut tek njerëzit. E ne më shumë se kjo gradë nuk bën me ngrit, nuk bën mi thon atij ai është djali i Zotit ose ai është Zoti vet, Allah na rujt. Këtë fjalë kush e thot sipas parimeve të fesë tonë delpi feje. A na e besojmë që Muhamedi alayhis salam ka qenë i dërguar i Allahut, pejgamberi i tij, e ka çuar mesazhin e Allahut në vend në mënyrën më të mirë, më të përkryme. Edhe e besojmë fjalën e tij, e besojmë premtimin e tij, e besojmë takimin me të inshallah, edhe ato shpërblime që ai ka premtuar krejt i besojmë. Mirë po, i besojmë që ka qenë rob dhe i dërguar, jo më shumë. Se nëse besojmë sikur që kanë besuar të krishterët për Isain, birin e Maryemes, atëherë ne bëhemi sikur ato. Allahu na rujt. Edhe pejgamberi alayhis salam e ka ditë që njerëzit mundet me ardh koha që prej dashnisë për Muhamedin alayhis salam me ngrit Muhamedin sikur Isain alayhis salam. Me ngrit Muhamedin sallallahu alayhis salam në gradën e Zotit ose në gradën e djalit të Zotit e kështu me radh, dhe ai ka thonë mos më ngritni mua kështu. Po ka thonë unë jam rob dhe i dërguar. Rob dhe i dërguar edhe kaç. Edhe ai pejgamberi sallallahu alayhis salam ka pas raste e ka hongër buk në tokë. Ka pas raste ka flejt në tokë. Ka pas raste ullë në tokë. Do më thonë, krejt këto kanë qenë prej modestis pengamirit sallallahu aleyhi ve sellem. Ka thonë pengamirit sallallahu aleyhi ve sellem, a kulu kema je e kulu l'abd, u e gjlisu kema je gjlisu l'abd. Ka thonë pengamirit sallallahu aleyhi ve sellem, une, Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem, haj bukë sikur që hanë robi, ullëm sikur që, sikur që ullët robi. Në atë kohë, me gjithë tash robë ka ati këto, nuk i lajmërojnë, mirë po ka, halau njerëzit shiten, halau njerëzit blehen, për fat keq, edhe ma shumë të jo muslimant, se ndoshtë edhe të muslimant për shumë pak, me një përqindje ndoshtë 0.001%, të jo muslimant, shiten edhe blehen njerëzit. Në atë kohë, robët kanë egzistu në gjdo një shoqni, edhe robi o konë njëri që ndoshtë s'ka posedue shpi, s'ka posedue shumë pasoni, s'ka posedue shumë gjona, s'ka pasoj du mal, edhe normal ka hongër thjesht, ka flajnë thjesht, është ullë thjesht, e kështu me radhë. Edhe pejgamberi ka thonë për vetën e vetë, ka thonë, unë e haj si kur robi, edhe jo rasisht cejkët që pejgamberi alayhis salam kur o hunç, për shembul në atë ko, kanë shtru diçka si kur sot që i thojmë ne safra brez, ose
diçka që e kanë shtru, edhe që ati i kanë vënë senet edhe kanë hongër bukë. Jenë hunç kejt barabart, jenë hunç me shokët e vetë edhe kanë hongër bukë. Edhe pejgamberi selam ka hongër me dorën e vetë. Edhe nuk ka hongër për shembull me lugë të altonit, edhe pse ndoshta i ka pas dikur mundësit, as nuk ka hongër me lugë të argjendit, edhe pse i ka pas mundësit, mirë po ka hongër sikur një rob. Edhe ka pi sikur një rob, nuk e ka tepruar asgjë. Edhe është ul, edhe ka flenjë sikur që rob. Sikur që përmenden në shumë raste që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një herë kur ka rob ka flenjë ajo hasra, domethënë edhe tash ekzistojnë hasrat vetë të plastikës, jo marrë prej degave të hurmës. Në për xhaminja, besoj, i kini po, kur e ka vënë krijen, ju kanë met një shon, shenjë, i ka met ato vijat e hasrës në ftyrë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe kur e ka pa Omerin radhiyallahu anhu, edhe një grup shokësh të pejgamberit alajhi wasallam, kur e kanë pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, Omeri ka nisë me qajt. Ka thonë, pse po qajnë Omer? Ka thonë, po qajnë, në çfarë gjendje je ti? Ti je pejgamberi i Allahut, njëri më i mirë në ftyrën e tokës, ka thonë ti me të bo në ftyrë vijat e hasrës. Ka thonë a mbretrit e Persisë dhe mbretrit e Romakve, ato Cezari dhe Kisra që janë kanë, mbretrit e tyne ka thonë ato në qëfar të mira jetojnë, qëfar luksi jetojnë. Ka thonë, o Omer, ka thonë, a nuk ke dëshirë që ato t'i kenë për këtë dunjo e ne t'i kena për në dunjo, për në botën tjetër? Atëherë Omer radhiyallahu anhu dyqysh sikur është borazi, është i ka rënë në mend çka do mi thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe e ka pranu. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kështu vëllazën, do më thon ka raste kur ka flejt ndoshta në krevet, ka raste ka flejt në hasra, ka raste ka flejt në tepi, ka raste ka flejt edhe për tokë krejt. Edhe të ulmen çashtu e ka pas. Ka raste ndaj herës është ul në ndonjë hasër, është ul në ndonjë tepik, ose ndonjëherë ja kanë vënë një sikur naç stash që i thojnë ashilte ose jastëk të ndrejshëm për muhunç e kështu me radh. Mirë po ai nuk ka pas karrike të alltonit, të arrit e të argjendit, edhe nuk ka pas ndoshta diçka shumë të madhe për kësaj dunjos, edhe pse ka pas mundësi. Se kur i është ofruar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam që me zgjedh ndërmjet dy gjonave, ndërmjet asaj që më qen mbret, edhe i dërguar, edhe e dyta me qenë rob, edhe i dërguar, pejgamberi alayhis salam ka zgjedhë që me qenë rob dhe i dërguar. Nuk ka zgjedhë me qenë mbret edhe i dërguar. Megjithse, ta kishë zgjedhë, Allahut ja kishë mundësu, si kërë që ja ka mundësu e maherët, Davudit alayhis salam, Sulejmonit alayhis salam, edhe pejgamber tjirë, që jënë konë mbretër, kanë pas mbretni sa kërkush prej njerëzve nuk ka pas, për shembull si Sulejmani alayhis salam nuk shkruhet ndonjëherë në histori që dikush prej muslimanëve ose jo muslimanëve ka pas mbretni sikur ai, saqë ai edhe xhinët i ka sundu. Mos folmi për njerëz. Edhe Davudi alayhis salam ka pas mbretni të madhe. A pejgamberi alayhis salam ka zgjedhur që me qenë rob dhe i dërguar. Edhe jo rastisht pejgamberi nuk ka pas pallate, pejgamberi alayhis salam ka jetuar në shtëpi, thjesht sikur shtëpia të gjithë njerëzve, bile plot prej shokëve të tij, kanë pas shtëpia shumë më të mëdha, shumë më të gjana, shumë më të mira, shumë më të rregullume, edhe kalaja kanë pas, edhe pallate, a pejgamberi vet për veti nuk ka pas. Jo që s'ka mujt, ka mujt mi bon, se mas një kohë pejgamberi ka mbrin një standard shumë të lartë jetës, mirë po ai për veti nuk ka mbajt kur gjë. Çka i ka ardhur bën vaki, kanë ardhur me mija miliona pore. Për një ditë ka bo vaki, ka shpërndot të gjitha, kejt për shokët e vetë, për sahabet. Edhe sahabet, nuk ka pas në sahabet dë një prej shokët pejgamberit, dë një që jo konë mo fukara. Në Medinë s'ka pas fukara, s'ka pas njerëzi që lypë. Dhe me thonë, qaq që jo pejgamberi ja ka mundësu kushtet e mira, se kejt ato që i ka nërët për atë, a i si ka mojt për veti, se s'ka desh mu bo mret, por ka desh mu bo rob, edhe i dërguar i Allahut, edhe të gjithë e ka shpërndot për hirtë Allahut, pasunin. Edhe ai çashtu ka jetu, do të thon saqë kur ka dek, kur kanë marrë me anjev disa derhem i ka lënë. Disa derhem edhe sot nuk bojnë shumë. Për shembull, një dinar është sikur një parë e alltonit, sa i bën dikun 200 euro, 300 euro. Tash nëse bën pak më shumë si ka hip alltoni. Natkoh i ka bë çash prafërsisht. Do të thon kur ti mbledh shkret nuk kanë bë as 100-200 euro, ajo pasunia që e ka lënë Muhamedi sallallahu alejhi wasallam. A ai në luftën e Hunenit vetëm ka shpërndarë bon vakin një personi që ka dhonë 100 deve, edhe heci ka thonë.
2, 3, 10 veta, 15 veta e ma shumë, ju ka shpërndohë ka 100 deve, edhe 5 pare si ka dhonë. A 100 deve bëjnë pare, ndash atëherë, ndash sot. E pejgamberi selam e ka zgjedh atë mënyrën e thjesht, e ka zgjedh modestin, e ka zgjedh me jetu si rob, e jo si mbret, edhe jo rasisht ka jetu në shtëpi thjesht, ka pas normal një deve që e ka përdorë për me hyp, për me shku dikun, me hec, me udhtu, me mor udh, i ka pas ato senet e thjeshta, ka pas familjen e vet, ka pas nështa një mushk që ja ka dhonë një mbret, dhurat, do më dhonë senet thjeshta, kur t'i bësh hesap, nashat her, shok të vet kanë pas ma shumë, ndash sot njerëzit kanë ma shumë, se aji e ka zjedh qashtu, tjeton si rob, nuk e ka zjedh tjeton krye lartë, as nuk e ka zjedh tjeton krye nalt, por i modest ndaj Allahut madhërishëm. Edhe është kënaqë me pak për nga miri së nësëm. E përmendëm e ka thirë njëri në darkë, e ka thirë njëri në darsëm, ka shku të fukaraja për nga miri. Sa që i kanë qitë për nga miri së nësëm, kur ka shku dikun në misafir, ka shku dikun në darkë, i kanë qitë bukë dhe të lynë, a i të lyni ka zonë mu forcu qaqë gjatë që i kanë ndejtë, dhe më thonë nuk ka konë të lyni shkrim, po pak sa si me zonë kore i fortë, pejgamberi me to ka hongër. Tash në këtë kohë për shembull dikush të linin asgjë e han. Edhe i but me kanë, edhe i fërgjume, kujt diçka i bom, nuk e han hiç. A pejgamberi ka shku misafiri ka qit çato me hongër, çato e ka hongër, nuk ka zgjidh. Saçi ka thon mua me më dhon dikush prej njerëzve një kom, mirë po është për qëllim koma, ajo pjesa e fundit e komës hajvonatit, lopës ose devës ose diçka, jo ajo pjesa që ka mish, mirë po ajo pjesa që më shumë kocë pak mish. Ka thonë, me më dhonë dikush një kom, që jo është ajo thundra e hajvonatit, ka thonë, unë e pranoj. Pejgamberi më thonë, nuk ka konë mendje madhë, sikur tash për shembull, jep ti dikuj një dhurat, ajo bëma kjo është e thjesht, jep e thatë unë e seduk, ose marë, se pranoj. A pejgamberi jo, thundrat e lopës dikush nëse ja ka dhonë, i ka pranu. Ka thonë, edhe ka thonë, nëse më jep dikush, ose nëse më thirë në darkë me mështru thundrat të hajvonatit, ka thonë, unë e shkoj. Edhe ka thonë, nëse më jep dikush, unë e pranoj. Ka thonë edhe nëse mi qetë dikush me hongër buk ato kocit e hajvonatit, ka thonë unë i ho. Sikur tash për shembull me shku dikun në misafir, me qit mish me koc, jo veç mish tull, thot, po mish me koc. A din dikush bon vakija se hana, din ase prejk. A pejgamberi alayhis salam për modestis që e ka pos, pejgamberi edhe që ato e ka hongër, edhe nuk e ka bon diçka të madhe. E si mos jetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kështu modest kur që pejgamberi alajhi wasallam ka thon la yadkhulul fil janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, ka thon kët hadith që transmeton Imam Muslimi, ka thon pejgamberi alajhi wasallam nuk do të hin në xhenet kush ka në zemrën e tij një grimc të vogël sa grimca e koka e grunit, apo mithkale dherra, sa grimca e atomit prej kibrit, prej mendimathësis. Mere me mend me pos një grimc të vogël, mendimathësia dhe sa atomi, për nga mene nësërëm ka thonë nuk hinë gjenet. E që ta mermenje për dënjo që jo shumë mendimathë, nuk i pranon fjallët e Allahut, nuk i pjaranon fjallët e për nga mbejri sallallahu alaihi wasallam, ju ban padrejtësi njerëzve, ju ofendon njerëzit, i shohën e kështu me radhë, ata merë menje që dë njëherë ndo hinje në gjennet. E për nga mirë a.s. këtë këto i ka bo se e ka ditë këtë gjo, e ka ditë që ajë që i ka kibër në zemër nuk hinë në gjennet. Pastaj, për nga mirë a.s. si që përmendë në vlezër, është ullë në vendet thjeshta, ka ndajt me shokët e ti, për shembul, ku i kanë pas ato vend ndajtjet, si kur tash për shembul që i rrinë njerëzit na për kafe të ndryshme, na për vend takime ndryshme, në atë kohë ka pas për shembol në i vend që e kanë mbulu, që mësi roke dili, edhe që ati kanë nejt, kanë bo muhabet, ati e në hungjë edhe muslimant edhe jo muslimant, edhe mushrikat. Pejgamberi e sëra më hungjë me ato, sa që dikush prej sahabeve ka thonë nëse ka ardhë një i ri prej larkë, edhe se ka njoftë Muhammedin a.s. në mesin e shokëve të vetë s'ka mujtë me dalu, se është konë si kur të gjithë të tjerët, edhe hungjë bashkë me të tjerët, nuk ka pas ai dhe një vend veçantë që kjo është vetëm vendi Muhamedit e ju i dikuj tjetër, sallallahu alaihi wasallam. Mirë pa ju hunsh, si kur të gjithë të qjerët. Edhe pejgamberi alaihi wasallam prej atësoj modestis që e ka pos, thuhet që në shlirimin e Mekes,
Dhe me thonë i ka pos përmbi se 10.000 veta mas veti, 10.000 ushtarë, me thonë. Mbas veti e ne ka shliru Mekken. Kur ka hinë Mekke, thuhet që e ka përhul kokën Muhamedi s.a.s. sa që i mjekra i ka zonë të shala e asoj kafshës që e okon hyper për nga mirë s.a.s. bito. Dhe me thonë, qa që e ka përhul kokën, mere me mend, jo me konë krye nalt, gjyksin hapur, qa kom bone, kom shliru Mekken, jo, për kundra zi. Për nga mirë s.a.s. e ka ul kokën edhe nuk është mburë me ato që e ka shliru. Me gjithë se puna Mekke se konë punë shumë e madhe. Sa i masi e ka shliru, Mekken tani e ka shliru gjitha gadishullin arabik mrena një kohë shumë shkort, mrena ditve, është në pytje, mrena asë një muj e gjysë. Do me thonë, e ka shliru gadishullin arabik, se këtë Mekke o konë zemra e gadishullit arabik. Edhe, kër e ka shliru, Mekke në konë punë shumë e madhe. Mirë po për kundra zi, pejgamberi selam më qenë, ka qenë modest. Nuk është me gjitha jo konë punë e madhe. Edhe për të mburë, pejgamberi prap nuk mburë. Prap e ka ndi veten, e ka ul veten pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E këto kanë disa fjalë vëllezër të nderuar rreth modestisë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe rreth asaj se pejgamberi ka jetuar si një rob i Allahut dhe si një dërguar i Allahut dhe nuk ka jetuar si mbret prej mbretërve të kësaj dunjos. Elus Allahun e madhrishëm që Allahut na jep sjelljet e mira sikur të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Elus Allahun e madhrishëm që Allahut na zbukuron sjelljet e mira dhe të na dashuron në zemrat tona. Elus Allahun e madhrishëm që Allahu na largon dhe të na bën që të urrejmë sjelljet e këqija. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.